Në Shqipëri, komunikimi rrugor është lehtësuar thuajse këto 10 vitet e fundit, por megjithatë, ende nuk është plotësuar. Ndërsa i hekur udhor, ka mbetur relike e së shkuarës, më tepër si një joshi e thjesht turistike që vlerësohet më shumë nga të huajt dhe nënvlerësohet nga vendasit. Në këtë cikël të shkurt e Shqip do të ndjekim shkëlqimin e një Shqipërie që jetonte dhe bazohej kryesisht e vetëm mbi shinat e trenit. Por në të vërtet, historia e shkëlqimit të jetës sonë mbi shina fillon më herët se koha e shtrëngimit të grushtit me dorën përpjet. Duket sikur hekurudha shqiptare ishte një sistem që u ngrit për të mbajtur punën publike në këmbë me forcat tona. Mbase gabohem, por pas vitit 1944, vendit toni duheshin më shumë rrugë se shina treni, nga ku u ndërtuan më tepër rrugë të ngushta si shina treni. Cilësat e transportit rrugor në Shqipëri datojnë shumë herët. Bëhet fjalë që para shpalljes së pavarësisë është vendet evropiane kërkojnë të zhvillojnë transportin, por gjithashtu kërkojnë edhe të shfrytëzojnë pasurinë natyrore. Duhet pasur parasysh që Perandoria Osmane ishte një lloj themi perandorie që nuk ishte zhvilluar shumë industrinë. Ishte perandori e karakterit agrar dhe si rregull kishte pasurinë ndoksore të pashfrytëzuara. Ndërkohë evropianët kishin bërë studime për sa i përket këtyre pasurive dhe si rrjedhoi po planifikonin ekspansionin e tyre në këtë drejtim. Një nga themi bankat më të njohura, Deutsche Bank, është ajo e cila merr themi të drejtën apo koncesionin për zhvilluar sistemin e rrugor paralelisht me shfrytëzimin e pasurive natyrore sepse janë lidhura bashkë. Dhe Shqipëria si pjesë e kësaj bëhet pjesë e një projekti të tillë, kur në fundin e shekullit 19 nis themi për herë të parë sillën dy ekspertë të Deutsche Bank për bërë një studim se si mund të ishte një linjë rrugore që përshkonte gjithë Ballkanin dhe që lidhte gjithashtu dhe Shqipërinë si port e lindjes pra për sa i përket Evropës. Dhe kjo ishte themi fillesat kur nisë diskutohet për ndërtimin e rrugëve në Shqipëri. Pra ndërtimi i rrugëve është i lidhur ngushtësisht me shfrytëzimin e pasurive natyrore, por gjithashtu dhe me zhvillimin e tregtisë. Këto janë elementet e parë. Diskutimet reale nuk themi nuk konkretizojnë projekte për faktin se kemi një serë zhvillimesh ku Shqipëria themi nis procesin e shpalljes pavarësisë, ndryshon pak gjeopolitika, Perandoria Osmane fillon të shpërbëhet, edhe si rëdhoi edhe ky projekt ngelet paksa në letër. Diskutimet të rimerren shumë më vonë në vitin 1912 kur Ismail Qemali shpall pavarësinë dhe bëhet një projekt lokal, i vogël, jo në kuptimin e një hekurudhe, por në ndërtimin të një trami elektrik, i cili do të shërbente për transport pasagjerësh, për sa i përket transportit të madhrave, dhe gjithashtu të për nevojat e tjera që do të kishte kryeqyteti i ri që do të kishte Vlora. Në gazetën për lindja e Shqipënisë, që ishte gazeta zyrtare asaj kohe, propozohet të hapet një tender ku kërkohet nga kompanitë tuaja që cilat mund jenë ato që mund bëjnë themi këtë supermarket till. Pasur parasysh që në 1912 dhe shumë vende tjera europiane që ishin shumë më zhvilluara kishin themi ishin në fazat e para të zhvillimit të kësaj mënyre transportit. Dhe Shqipëria po themi tenton të rkap ritmin evropian që në fillimet e shpalljes së pavarësisë. Projekti shpallet 5 herë rresht në fletorin për lindja e Shqipërisë sa kohë, por nuk ka një ofertë. Megjithatë ka disa detaje interesante sepse projekti parashikonte çmimet reale se sa do të ishte për transportin, rrugtimin që duhet të bënte themi trami nga një anë qytetit në anën tjetër. Parashikonte një detaj tjetër sa i përket rimbursimit tarifave ku zyrtarët, ministrat, kryeministri dhe disa zyrtarë të tjerë do të udhtonin pa pagesë. Ndërkohë, themi që kjo ngelet vetëm letër, sepse nuk realizohet dot. Shqipëria në vitin 1914 ndërmerr një iniciativë tjetër. Linja e Vlorës e përfshinte gjithë qytetin apo kishte ndalesa të më të largëta? Ishte me stacione, por ishte përfshirë vetëm për qytetin. Pra parashikojnë gjithë pjesën. Duhet pasur parasysh që terreni i Shqipërisë është terren paksa delikat sa i përket ndërtimit të hekurudhave, dhe është vetëm pjesa e ulësirës që mund përdoret për këtë qëllim, sepse do kërkoheshin për ndryshe investime shumë të mëdha që Shqipëria nuk i kishte si ka sot kapacitet themi të bëjë le natë kohë kur ishim në vitin 1912 me financat paksa të shpërndara dhe mundësit ishin pra themi të pamundura.
Dhe kjo është pjesa e parë kur Shqipëria nis të konkretizojë si vend i pavarur përpjeket për ndërtuar një transport tregullor në Shqipëri. Shqipëria e Ismail Qemali nuk arrin dot ta konkretizojë idenë dhe mbetet pastaj ushtritë e huaja të cilat ndërtojnë një sistem tregullor në gjithë Shqipërinë. Në vitin 1914 kur vinë ushtritë austro-hungareze, franceze dhe italiane nisin të përballen me nevojën e transportit të mallrave nga portet për të ushtrirë pra mallra ushtarake, armatimet, ushtarët vetvete dhe këta ndërtojnë një sistem ekurudhor të tipit De Gaulle. De Gaulle ishte një inxhinier francez i cili shpiku krijoi këtë ide në një lloj ekurudhe të veçantë që ishte e montueshme dhe çmontueshme dhe ishte në funksion të ushtrisë. Prandaj do pati themi u konsideruar një shpike që u përdor shumë nga ushtritë e huaja për sa i përket lehtësisë së transportit apo mënyrës se si montoheshin ato. Dhe në Shqipëri nisën instalohet sistemi De Gaulle. Është ushtria austro-hungareze e cila ndërton gjithë sistemin sa i përket nga Shëngjini, Durrësi, Vora, Tirana, gjithë deri në pjesën thuajse deri në Vlorë. Kemi gjithashtu ushtrinë franceze e cila për shkak të terrenit që kishte në administrim nuk përdor shumë themi ekurudhat, por përdor teleferikët sepse terreni ishte më i vështirë dhe kemi disa teleferik për kalimin e Vjosës, për transport mallrash dhe njerëzish. Madje mund të kujtojmë faktin që një nga një fotoreporter francez shumë i njohur viziton Shqipërinë aty viteve dhe bën reportazh për Shqipërinë dhe bën dhe një udhtim në teleferikun që ishin ndërtuar francezët atë kohë. Teleferik ndërtojnë gjithashtu dhe si mjet alternativ transporti, ndërtojnë edhe austro-hungarezët, të cilët krijojnë një linjë që fillon nga Shëngjini, vjen deri në Vorë. Vora në konceptin austro-hungarezëve është parashikuar si qendra e themi e hekurudhore e Shqipërisë. Në total, të gjitha ushtritë ndërtojnë rreth 300 kilometra linjë hekurudhore në gjithë Shqipërinë. Pra, kemi parasysh që është ushtria e cila hap rrugën, nxitron trasen, pastaj bëhet montimi i tyre. Kjo ndodh pra duke krijuar një sistem, një mini sistem transporti hekurudhor në luftën e parë botërore që shërben kryesisht për qëllime ushtarake, do ta kuptojmë këtë pjesë, por nuk përjashton edhe rastet kur përdoren edhe për qëllime themi civile, por jo në masa themi që kemi pasur një transport të brendshëm me kurudhor pra për qëllime civile. Kjo është pjesa themi e parë ku Shqipëria ka fillesat e këtij lloji transporti. Gjatë këtyre viteve, paralelisht me zhvillimin e transportit, duhet pasur parasysh që nuk kishte kapacitete për ndërtuar rrugë, nuk kishte as mjetet që mund të çarkullonin ato rrugë, po themi makina, dhe alternativa e tramve është alternativë që diskutohet masivisht. Kemi në Shkodër, që bashkia Shkodrës ndërmerr disa iniciativa madje me kompani të njohura gjermane Siemens asaj kohe që bën një skicë konkrete për sa i përket themi ndërtimit të tramit. Kemi pra projekte edhe në Tiranë-Durrës, kemi projekte në Vlorë, por asnjëra prej tyre themi nuk realizohet. Keni parasysh që nuk ka Shqipëria këtyre viteve. Shqipëria e para shumë viteve ku energjia elektrike prodhoi me motor të veçantë, nuk kishim energji hidrike domethënë. Dhe kjo është pjesa e parë themi e zhvillimit të transportit hekurudhor, por gjithashtu edhe të tramve elektrike, që është këtë periudhë. Situata ndryshon në vitet 20, kur ushtritë e huaja ikin nga Shqipëria, ato marrin me vete gjithë investimin që kishin bërë në Shqipëri, kryesisht lokomotivat, por ngelen pas edhe disa trase, disa shina, që shqiptarët, themi, rivendosin në funksion. Në mungesë të lokomotivave, shqiptarët, kryesisht sugjerimi i parë ka qenë përsa i përket linjës të Tiranë-Durrës, por gjithashtu dhe Durrës-Kavajë, sugjerimi i kryqit kuq amerikan ishte që të vendosin kal për tërheqjen e vagonëve. Dhe kjo ishte themi një mënyrë për të rivendosur funksion për dërimin e grudhës dhe kemi foto dhe imazhe të atyre viteve ku vagon të ndryshëm të rriqen nga kuaj dhe përdoren për transport mallrash dhe për transport themi qytetarësh. Në vitet 20 kur Shqipëria nisë të njohë një farë stabiliteti, nisën të rikthehen dhe idetë e hershme themi për sa i përket zhvillimit të transportit në Shqipëri. Edhe në këtë rast mungojnë fondet për investimin në rrugë dhe ka një disa iniciativa lokale të vogla për ndërtimin e hekurudhave, por duke zëvendësuar kuajt që ishin atko, duke zëvendësuar me lokomotiva, me mjete që të rishtin. Dhe për këtë qëllim në vitet në fillimin e viteve 20 ndërmerr një koncesion i cili fitohet nga një shqiptar, por nuk finalizohet themi askush sepse nuk bëj dot investimi. Kemi dishin politikanë ata që fitonin tenderin? Një nga personat ishte patjetër politikan, por që nuk arriti ta realizoj. Kemi parasysh që në pasi ku ushtritë huaja që ikën lanë në Shqipëri shumë hekura, shumë armatime dhe pati edhe një tent, një koncesion të posaçëm, themi, për sa i përket mbledhjes së këtyre hekurishtëve që kishin mbetur nëpër Shqipëri. Dhe edhe në këtë rast ishin pra persona zyrtar shumë fuqishëm që marrin këto, themi, këto koncesione për t'i shfrytzuar.
Në iniciativat e fillimit viteve 20 nuk finalizon asnjëra prej tyre, pothuajse, pavarësisht se në rrugët e Shqipërisë hasim 2-3 raste sporadike të transportit me linjat e dekovilit që kishin mbetur në Shqipëri, por vazhdojnë dhe përdoren pra me kal, me kafsh, jo me mjetet teknologjike themi të kohës. Qytetërisht, qeveria shqiptare atyre viteve në projeksionet deri në vitet 40 nuk e projekton zhvillimin e sistemit e kurudhor, edhe pse sugjeroj. Duhet pasur parasysh që zhvillimi i Shqipërisë atyre viteve vjen si projekt edhe pak më gjerë se sa vetë Shqipëria. Shfrytëzimi i pasurive natyrore bëhet patjetër me disa linja e kurudhore, por jo për transport civil, vetëm për transportin e themi mallrave. Qeveria ndryshe nga më përpara hedh poshtë idenë e zhvillimit të një sistemi rrugëror dhe investohet më së shumti tek projekti i ndërtimit të rrugëve dhe sidomos tek aviacioni civil. Dhe kjo zgjidhje themi ndoshta është konsideruar si zgjidhje më rentabël për kohën, sepse mbase për shkak të terrenit Shqipëria kishte të pamundur të ndërtonte sistemin e kurudhor që i përgjigjej nevojave të zhvillimit të vendit. Pra, nëse ne do kishim minjera që do shfrytëzojë në zonat e largëta, themi apo për lëvizje të ndryshme apo për tregti ndërkombëtare, u pa më rentabël lëvizja e personave dhe mallrave me sistemin e ajror. Nga ana tjetër u bën shumë investime në rrugë dhe madje po të kujtojmë faktin, kemi pasur në vitin 26 bashkë me krimin e Bankës së Shqipërisë dhe atë që quhet Shoqëria për Zhvillimin Ekonomik të Shqipërisë, ku ishte themi projekti më i madh i investimeve, po ta llogarisnim sot, do të ishte sigurt të investonim rreth 200 milionë euro. Një nga investimet më të mëdha në histori dhe në listën e këtij investimeve parashikon rrugë, ura, parashikon investime në godina, por jo investimin e kurudhë. Investimin e kurudhë themi lënë pas dorë gjatë gjithë periudhës së mbretërisë, pra sepse është parë jo rentabël. Deri në vitin 40 kur rikthehet kur Shqipëria është pjesë themi pjesë e Italisë, jemi të pushtuar, nis ndërtimi i një kurudhe, të rëndësishme që kryesisht nga Durrësi për shkuar deri në Peqin dhe synimi ishte për ta lidhur me manastirin, pra që është projekti i sotëm. Akoma ekzistues dhe nuk është bërë akoma ajo, ai projekt. Por themi shkaqjet e luftës ndërpresin këtë deri në vitin 45-46 kur ndryshon sistemi dhe atëherë nis procesi ndërtimit të kurudhave sipas standardeve të një kurudhe. Deri në atë kohë ne flisim, deri në atë kohë ne diskutonim për projekte që ishin të karakterit të dekovilit. Pra që ishin shumë më të ngushta traset, më pak kapacitet, kurse tashmë ndryshon dhe rrjella. Të paktën në periudhën e regjimit komunist. Regjimi komunist ndryshe nga përpara përqendron gjithë politikën në themi tek një mënyrë tjetër transporti që është më rentabël. Duhet pasur parasysh që natyra se si regjimi komunist parashikonte zhvillimin e ekonomisë, kemi të bëjmë një ekonomi të centralizuar, që do të bazuar tek shfrytëzimi pasurive natyrore në mënyrë masive. Në këtë mënyrë transporti, themi i mallrave, i mineraleve, por gjithashtu edhe i njerëzve, bëhet përmes kurudhave. Në këto kurudha nis ndërtohen në gjithë Shqipërinë, është kryesisht punë vullnetare, janë rreth 500.000 persona që kanë punuar vullnetarisht, konsideroje vullnetarisht se si mund të ishin atë periudhë, po vullnetarisht pak në zyrtarisht ishte vullnetarisht, dhe në fakt në vitet e para kemi një të ri që hidhen masivisht në ato që quhen fushata apo aksione për ndërtim e kurudhe, kemi shumë humbje jetësh në këto projekte. Megjithatë arrit që të paktën deri në vitin 60 të ndërtojmë një sistem hekurudhor i cili ishte funksional që dhe që shërbente ekonomisë vendit. Kjo është ajo themi ajo periudhë që ka pasur themi kulmin më të madh hekurudha shqiptare. Në atë periudhë ne kemi edhe një element. Shqipëria ndihmohet masivisht nga vendet e tjera, nga Bashkimi Sovjetik dhe kjo ndihmë është pjesë përfshin dhe lokomotivat, përfshin dhe hekurudhat. Pra që do të thotë që ka qenë edhe një ndim nga jashtë kur Shqipëria ndërtoi atë sistem i cili shërbeu zhvillimit ekonomik. Të gjitha sistemet që kanë ardhur apo qëndruar në Shqipëri pas vitit 1912, shihet se nuk kanë pasur kurrë sukses afatgjatë me vendosjen dhe adaptimin e Shqipërisë me hekurudhat. Këto të fundit gjithmonë kanë shkëlqyer pak e më pas janë shkatëruar plotësisht. Stacionet e para të trenave në Shqipëri kanë filluar pas luftës dytë botërore, me hyrjen e regjimit socialist filloi të ndërtohej rrjeti i kurudhor bashkohor, pra përtej teknologjisë dekovil që ne trashëgonim, krijuam një rrjet me standarde bashkohore dhe stacioni i parë i trenit është pikërisht stacioni i ndërtuar në Durrës, që është dhe qendra e kryqëzimit të gjithë linjave kurudhore në Shqipëri. Në vitin 1951
përshtatet një projekt i cili paraprakisht ishte ndërtuar për një njësi furnizimi me energji elektrike të qytetit, përshtatet për stacion hekurudhor dhe gjithmonë ky ishte një qëllim provizor për të pasur një stacion fillestar nga i cili më pas do të ndërtoj stacioni përfundimtar në vitet 80. Ky stacion është mjaft interesant sepse përfaqëson pak a shumë arkitekturën e kohës, trajtohet me një arkitekturë neoklasike tipike e arkitekturës së realizmit socialist në vitet 50 dhe krijon dhe imazhin e parë të hekurudhës shqiptare. Në fakt sot është edhe drejtoria e hekurudhave, pra është selia e administratës së hekurudhës shqiptare. Dhe më pas, si kanë vazhduar stacionet e tjera? Si ka vazhduar ndërtimi i tyre? Ndërtimi i stacioneve ka ecur paralelisht me zhvillimin e rrjetit hekurudhor. Pra fillimisht rrjeti hekurudhor nisi nga Durrësi dhe u shpërndan në dy drejtime, drejt Elbasanit dhe drejt Tiranës. Pra fillimisht në Peqin dhe në Elbasan e më pas në Shkozet dhe në Tiranë. Me ngritjen e këtij rrjeti padyshim u krijuan dhe ato stacionet e para që përgjithsisht janë stacione provizore, për më pas për të ndjekur ngritjen e stacioneve më të mëdha dhe ndërtesave definitive në qytetet kryesore. Me zgjerimin e rrjetit hekurudhor drejt Tiranës dhe Elbasanit filluan edhe godinat e para. Ndërkohë rrjeti vazhdoi më pas në vitet 60 të zgjerohej në veri drejt Shkodrës dhe në jug drejt Vlorës, duke shfrytzuar kryesisht ulësirën perëndimore që ishte dhe terren më i përshtatshëm për të zhvilluar rrjetin hekurudhor sepse terreni ishte i sheshtë, por edhe zona në cilën ishte përqendruar pjesa më e madhe e popullsisë dhe pjesa më e madhe e shkëmbimit ekonomik, mos harrojmë që stacionet e trenave dhe rrjeti hekurudhor shërbenin kryesisht edhe ekonomisë për sa i përket transportit të mallrave, mineraleve apo prodhimeve të industrisë. Kemi një numër të konsiderueshëm nëse i përfshijmë gjitha, por duhet të kuptojmë që ato që ne quajmë paktën në gjuhën arkitektonike si stacione të mirëfillta, si godina të mirëfillta publike, janë ato të qyteteve të mëdha dhe këto praktikisht në çdo qytet madh kishte nga një godinë përfaqësuese e cila më pas u kthye edhe imazhi i hekurudhës shqiptare, po dhe pika referencë shumë të forta në kontekstin urban të qyteteve. Linjat hekurudhore që u ndërtuan në Shqipëri ishin si pasojë e rrugëve pa rrugë apo si mungesë e një ekonomie e cila donte të zhvillonte më shumë linjat hekurudhore? Linjat e hekurudhore ishin domosdoshmëri për të zhvilluar vendin. Flasim për shekullin e 20, në gjysmën e dytë të shekullit 20 në Shqipëri është zhvilluar rrjeti hekurudhor, por kjo është bërë shumë herët në Evropë. Pra ishte një mjet kryesor për komunikimin qoftë për transportin e udhëtarëve, po qoftë edhe për transportin e mallrave. Zhvillimi i industrisë, duhet kemi parasysh që shteti socialist i asaj kohe vuri një objektiv të madh për industrializimin e vendit dhe zhvillimi i industrisë nuk mund të bëhej pa një rrjet hekurudhor i cili ishte baza e transportit në vend. Dhe kuptohet që kryesisht porti i Durrësit ishte pika e komunikimit ndërkombëtare dhe ishte edhe pika e referencës ku përfundonin këto linja dhe më pas lidhej kombinati metalurgjik Elbasanit, linja ushtri deri në gurin e kuq në Pogradec dhe më pas edhe në zonat e tjera industriale si që është zona industriale në Laç apo zona industriale në Fier. Pra këto ishin pikat kryesore që lidhin industrin. Pa dyshim funksioni ishte i dyfisht, pra dhe për industrin dhe ekonomin dhe për pasagjerët dhe duhet vëndukje fakti që opsionet për të lëvizur në teritorin e Shqipërisë për transportin publik ishin të limituara pasi çdo element i ekonomisë si ishte shtetror dhe oferta ishte vetëm përmes autobusëve dhe rrjetit hekurudhor. Pra nuk ekzistonin makinat private, nuk ekzistonin mundësi alternative për lëvizje. Stacionet e autobusëve në përgjithësi nuk ishin të strukturuara si ndërtesa më vete. Pra përgjithsisht sheshet përpara stacioneve të trenit funksiononin edhe si pika qëndrimi të autobusëve ndërurban që për të drejtën në atë kohë ishin të limituar në numër dhe në fluks. Pra kryesisht përdoreshin këto godina për të kryer funksion të dyfisht. Tentativa për të ndërtuar stacionet treni ka pasur edhe në periudhën para çlirimit. Për te rrjetit të dekovillëve që ishte kryesisht një rrjet utilitar, ngritja e një rrjeti bashkohor është menduar që në vitet 20. Ka pasur tentativa të para nga arkitekt Kristo Sotiri, i cili ka bërë një propozim për stacionin e Tiranës në atë kohë me një arkitekturë klasike,
Ndërkohë që u pasua me propozimet e tjera nga arkitekti Kohler, arkitekt austriak, i cili kishte disa propozime mjaft bashkohore për gjuhën arkitektonike të kohës, dhe më pas ka pasur edhe tentativa nga italiani Bertè, i cili po prap bëri propozime për stacionet e Tiranës dhe të Durrësit. Pikërisht to ishin hapat e parë në fakt ku filloi tentativa për të projektuar njësi të këtilla hapsinore, të cilat ishin panjohura për kontekstin shqiptar, që ishte në masë dërmuese në shkallë rurale dhe nuk e njihte godinën publike të dimensioneve të mëdha. Këto tentativa fillestare në fakt të gjitha dështuan, kryesisht besohet se kanë qenë arsyet ekonomike, të cilat nuk kanë mundësuar krijimin e rrjetit hekurudhor dhe stacionet, se stacionet padyshim nuk funksionojnë dot pa një rrjet hekurudhor, por që gjithsesi kanë qenë hapat e para të mendimit i cili nuk vjen pas shtirimit, por është ende më i hershëm, tentativa është ende më e hershme. Megjithatë, pas kohës së diktaturës hekurudhat nuk kishin pse të shkatërroheshin, por ndër të tjera edhe pas krizave të demokracisë, të paktën pjesa e bregdetit shqiptar, buzdetit adriatik dhe një pjesë të detit jon, nuk ishte pse të lihej në atë gjendje që është sot. Të paktën, mund të kishim një hekurudhë modeste dhe relike në shërbim të turizmit. Sektorin e madh të oficinës trenave ndodhesh mes zhurmës dhe figurave voluminoze metalike. Ktu kryhet shërbimi dhe riparimi i lokomotivave dizel. E kanë filluar punën shumë i ri në Kurudh, tregon trenisti veteran Agim Kraja. Të gjithë kemi pësuar një ndryshim të madh, edhe ne, edhe oficina jonë. Më parë nuk kishim brigad shërbimi për mirëmbajtjen e lokomotivave dizel, si dhe lokomotivat të tilla s'kishim, kurse tani një herë në muaj, lokomotivat futen në oficinë për radhën e shërbimit. E nisëm rrugën tonë vështirë me një barak të thjesht e dy torno, kurse sot ju e shikoni vetë se ku kemi arritur. Puna jonë tani ka pësuar një opë cilësor të ndjeshëm, ndoshta para disa vjetësh, përpjekja për të modifikuar sistemin e ushqimit pistonave me nafë vendi do të ishte e pamundur, kurse sot ky eksperimentim është bërë realitet. Oficina jonë ka pësuar një ndryshim të madh, dhe këtë ndryshim nuk mund të ndahet nga puna e njerëzve. Mekanizimi dhe njeriu janë afër njëri tjetrit, sepse biografia një ndërmarje është e pandashme nga biografia njerëzve që punojnë në të. Tu në oficinë punojnë edhe djemtë e mi, ne me shaka në quajnë familje trenistësh. Edhe gruaja ime punon për trenistët. Ndoshta edhe vajza ime do të bëhet treniste. Këtë dëshira e shpreh vazhdimisht, është e kuptueshme, të rritë do të na zëvendësojnë. Ja, në repartin e pajisjeve të reja, të gjithë janë të rinj. Rinia prodhon terren, flori i kanë duart. Në duart e këtyre punojësve e kanë zanafillën një sër prodhimesh e mekanizmash që ka bërë oficina jonë. Çdo gjë të vjetër, çdo ikurishte, ata e kthejnë jetë. I shikoni këto kriko të mëdhenj. I kanë bërë me shtrate topash të vjetër të hedhur andej këndej. Duart e tyre i dhanë hekurit jetë. Si kjo vinqur kemi prodhuar shumë. E nisëm me vinqin 3 tonësh dhe arritëm deri në ndërtimin e vinqit të madh ur prej 20 tonësh. Ku do i gjenë gjurë
armët e duarve të tyre. I keni parë stacionet tona e kurudhore apo bunkerët e shkarkimit mineraleve? Gjithçka që shikoni atje është prodhuar nga oficina jonë. Mekanizimi dhe modernizimi i shërbimit e kurudhor nga ditë në ditë vjen duke u rritur. Kjo gjë ka lehtësuar punën e punëtorëve dhe ka rritur rendimentin. Tek ne ka hyrë reja, por kjo nuk do të thotë se kemi hequr dorë nga makineritë e vjetra. Edhe ato përpiqemi të çfrytëzojmë në mënyrë sa më racionale. Kemi shumë kujtime nga këto lokomotiva. Vitet më të mira të rinis i kemi kaluar me to. Në lokomotivën me avull, unë u bëra makinist. Riparimi i tyre ka vështirësi. Ndoshta në tërë oficinën, brigada e riparimit lokomotivave me avull e ka më vështirë. Vetë konstruktet metalike të këtyre lokomotivave që janë projektuar afro para një shekulli, janë të tilla që kërkojnë mund dhe djers për mirëmbajtje e riparimit. Unë do të punoj gjatë ditës. Fund brënda një dite. Në përshinat e ekurta gjatë 24 orve, transportohen vazhdimisht qindra vagona me pasagjire madhra nga e gjithë Republika. E gjithë kjo lëvizje kërkon organizim. Në rjetin e kurudhor, një armatë të tërë punoj si shërben për mbarvajtjen e qarkullimit. Stacioni i Durrësit, duke qenë pranë portit detar, mbart një pjesë konsiderueshme të prodhimeve të vendit për t'i eksportuar ato në botën e jashtme. Do gjeni një konkretizim të plot punave të mëuse e klasës sonë punëtore. Gjithçka është mekanizuar, me vinqa, me grifier, vinqa ur, bunker e transportier. Në këtë stacion të madh e modern, çdo lëvizje trenash është e kalkuluar si pas një plani të studiuar.
Transporti me trena preferohet nga udhëtarët. Jo vetëm në Durrës, por në të gjitha stacionet e kurudhore të vendit, vazhdimisht një masë e madhe pasagjerësh lëviz në drejtime të shumta. Lokomotiva ime do të mbartë sot pasagjer për në stacionin më të ri, atë të Librazhdit. Ndërko, mund të njemi me dispeqerin. Truri dhe zemra e kurudhës, shtu e quajmë dispeqerin në punojësit e kurudhave. Që këtu lëvizje e trenave me pasagjerë dhe mallra drejtohet në mënyrë të përpikët. Mbase më mirë se kudo mund ta kuptosh këtë grafik dhe lëvizjen e trenave, këtu në kullën e dispeqerisë, pranë tringëllimës telefonave që të lidhen me të gjitha stacionet. Prekëndej marrin detyrën edhe stacionet moderne të sinjalizimit me të cilat po pajisen hekurudhat tona. Ky është një ndryshim shumë i madh në drejtim të qarkullimit. E ardhmja në hekurudh u takon semaforëve. Është aparatura më moderne që përdoret sot. Komandimi bëhet i përpikët. Me këtë sistem sinjalizimi shkurtohet shumë fuqia punëtore dhe eliminohen në maksimum çrregullimet e qarkullimit. Ne trenistëve sistemi i ri sinjalizimit na lehtëson shumë punën. Atëherë kanë qenë pothuajse jashtë përdorimit. Diçka i largët fakti që më parë konduktorët ishin burra. Sot ata janë zëvendësuar të gjithë nga gratë. Tek ne punojnë shumë gra, bile edhe kryetarët e trenit janë gra. Gjatë udhëtimit ne ndjejmë veten të sigurt. Brigadat e tëra punëtorësh merren çdo ditë me mirëmbajtjen e linjës.
vitet e tëra me lokomotivën time çaj përmes fushave. Çdo vit ndryshon peizazhi i tyre. Veprat e reja industriale si përmbin nga gjiri i tokës. Ndërsa tani syrim, po mësohet me peizazhin e ri që shtrihet në dy krahët e kësaj traseje të ndërtuar nga rinia. Të tjera trase, me të tjera udhë të ekurta do të shkelim, sepse zhvillimi i transportit e kurdhor po rritet me hapa të shpejta. Më parë trenat tanë brënda 12 orëve bënë 154 ton kilometra, kurse sot brënda 12 orëve bënë 430 ton kilometra. Vitë më parë në 12 orë, në udhët tona të ekurta lëvizin 15 trena, ndërsa sot nga Laçi në Fier e deri në Librasht lëvizin 80 trena. Në ditë veçanta, vetëm në linjën Tiranë-Durrës, trena transportojnë afro 30.000 njerëz. Transporti e kurudhor rritet dhe zhvillohet me ritme të shpejta. Në një taft me tafërt, shifrat do të ndryshojnë përsëri. Në vitet 20 ka pasur një projekt një kompani franceze, është një nga detajet më interesante të asaj kohe, kur një francez i quhet Oscar Gendre vjen në Shqipëri e bashkë me një ortak, një inxhinier shqiptar, bën një projekt për të ndërtuar një tramvaj elektrik. Projekti filtrohet, por më njëherë autoritetet lokale, Ministrisë së Brendshme kërkon informacionin për këtë njerëz dhe rezulton që ishte një mashtrues dhe nuk u realizua asnjëherë ai projekt. Pra, pavarësisht se u iniciua, themi, kalojnë gjithë hallkat zyrtare dhe ishte pothuajse drejt finalizimit, por pastaj u ndërpres sepse u pasi personi dyshim dhe si rrëlloi nuk u avancua më tej. Shkodra ka pasur projekte shumë interesante në vitet 1919-1920 për zhvillimin e tramvajeve elektrike. Tërë pasur parasysh që Shkodra e kishte të njëjtin sistem ku vagonet rriqeshin nga kuaj dhe kërkon që t'i zëvendësoj dhe specifikisht bashkia Shkodrës për limtarja asaj kohe thotë që duhet t'i zëvendësojmë kuajt me mjete elektrike që të funksionojnë. Madje në Shkodër pra shikoi që pjesë e këtij projekti të dy tramvajeve që bënin vajtë ardhe gjithë, po thotë gjithë me një periodicitet caktuar kohor, pra shikoi dhe nga Kalaja kishte një teleferik që të bënte edhe të linjën për lagjën sipër, por edhe ky projekt që ishte i praj për bashkët nuk u realizua asnjëherë. Pati studime dhe interes ka pasur nga kompanitë tuaja, por duhet pasur parasysh që Shqipëria viteve 20-30 luante një farë themi lund disa interesa pak më shumë se sa ideja apo projekti. Duhet që kishte interesi më i madh ishte interesi italian dhe përgjithsisht këto projekte vinin nga kompani ndryshme gjermane apo kompani tjera. Në 1876 në qytetin zona Lipianit një jetë që ka përdorur më së pari hekurudhën. Megjithatë nuk mund të themi që kemi pasur vetë Shqipëria shikoi si qendra e Ballkanit sa përket transportit të hekurudhor. Dhe madje edhe projekti i korridorit T që është sot është projekt i fundit të shekullit të 19, që nga projekti i Deutsche Bankut, që në 1890-ën dhe këtej diskutohet për të krijuar një lidhje Shqipëri-Maqedoni me hekurudhë dhe ende sot ajo lidhje që është ekzistuese nuk ka arritur askush që ta bëj. Tani shpresojmë është në linjë të Bogradecit dhe shpika lidhëse, sepse duhet pasur parasysh që koncepti i korridorëve të transportit ka ndryshuar me kalimin e kohës. Megjithatë linjat ngrenë të njëjtat. Shqipëria dhe sidomos porti i Durrësit në çdo projekt, që nga projekti gjerman deri në projektin italian, dhe në periudhën e viteve 20, porti i Durrësit është parë si një port lidhëse, pra porta e Orientit, cilësoje në aso kohë Shqipëria, dhe parashikoj si pik lidhëse. Gjithashtu, lidhja kryesore pra që është pasur është vetëm me Maqedoninë dhe do të vazhdojnë të pastaj me si degzim porti Durrësit dhe shërbente pasaj gjithë pjesës Ballkanit. Shqipëria do të ishte një nyje lidhëse, nuk është arritur asnjëherë. Një nga projektet më të mëdha ka qenë hekurudha e Hexhazit që parashikonte pra udhëtimin e gjithë pelegrinëve që shkonin në Mekë. Duke qenë se karvanët me deve në aso kohë kërkonin rreth 40 ditë dhe më shumë,
Sultan Abdulhamiti, pavarësisht se nuk kishte mundësinë Perandori Osmani financiare të investonte një projekt të tillë, propozoi ndërtimin e një kurudhe që do ishte për të bashkuar gjithë vendet, themi që do shkonin ku kishin më shumë pelegrinazh. Dhe për të propozuar një sistem kurudhor i cili zëvendëson, themi, këtë lloj pelegrinazhi të avash që kishte shumë kosto, me një lloj pelegrinazhi më të shpejt përmes trenit. Dhe kërkohet nga gjitha vendet që ishin, themi, muslimane të kohës që të bënin kontribute. Madje janë edhe Prenk Bibdota ka marrë një medalje kreu i mirë ditës, sepse kanë kontribuar dhe shqiptarët dhe një medalje mirë njohje për këtë vepër. Sigurisht që kjo vepër u ndërtua dhe me projekt europian, sepse ishin bankat gjermane që financuan këtë projekt, dhe është një projekt që ende sot ngelet një ndër projektet më të mëdha. Pra shqiptarët ende pa pasur një kurudh këtu, kanë investuar për një projekt kaq të madh saqë ishte edhe kurudha e gjazit që është sot pasuria e UNESCO-s, që nuk kishte lidhje fare me Shqipërinë. Kishte lidhje fare me Shqipërinë, megjithatë shqiptarët që do shkonin për pelegrinazh mund të përdornin dhe si rrëdhoi do kishte një far. Do thotë që dashuria e shqiptarëve me kurudhat ka qenë e kahershme. Vullneti pastaj dhe arsyet se pse nuk kanë realizuar në kohën e dur. Ne ende sot nuk kemi një sistem kurudhor fatkeqësisht funksional. Po ta vëmë re, duke sikur zogu e lam jashtë vëmendjes fare zhvillimin e kurudhës, e njëjta gjë ndodhet me fillimin më vonë. Pra çështja se si ti do shikosh, themi si politik, nëse do zgjedhësh politikën e zhvillimit të kurudhës apo jo. Sistemi ekonomik që aplikon një vend përcakton dhe mënyrën se si do të themi edhe fatin e kurudhës. Është si sot. Ne nuk kemi kurudhë sepse nuk intereson sistemin ekonomik. Në atë kohë kurudha shërbente transportit masiv njerëzve, nuk lejoi të kishe një makinë private. Në atë kohë transporti do bëhej me një mjet, o do bëhej me kafsh. Në moment që ti nuk ke, themi, mjet tjetër, e kurudha ishte mjeti më pak i kushtueshëm për kohën. Krau i punës ishte shumë i rëndësishëm. Ndërtimi i veprave të artit në atë kohë, periudhën e regjimit komunist, ishte më thjesht sepse njerëzit me apo pa dëshirë do shkonin vullnetar. Që do thotë që ka pasur një angazhim masiv. Një element interesant që nuk do të lënë jashtë vëmendjes është që për herë të parë në këto fushata masive marrin pjesë dhe gratë dhe vajzat. Që ka qenë pak sa themi dhe një eksperiencë ndërtimi kur shkonin në njerëzit në këto themi në këto vepra të mëdha për ndërtimin e tyre. Ka qenë edhe një eksperiencë, pra ka pas një organizim totalisht ndryshe, sikur se ka pasur kryesisht pas viteve 60 që pastaj është bërë pak sa detyrueshme, se në fillim do të kemi parasysh që ka një farë entuziazmi tek trit për rindërtimin e vendit kur ka dalë vendi nga lufta dhe gjithë i përqafojnë themi në një mënyrë pak më qetë se sa më vonë. Pra shkojnë me shumë dëshirë në këto aksione vullnetare për ndërtim e kurudhash. Dhe kjo është themi një ndër elementet më interesante asaj periudhe ku ka pra në Shqipërinë atyre viteve të prapambetur, sigurisht me ato diferencat, me ato paragjykimet, thyet ky paragjykim dhe për herë të parë shkojnë pra të rinj që marrin pjesë në këto aksione masive dhe ndërtojnë kurudhat. Sistemi komuniste kishte përqendruar zhvillimin e pasurisë natyrore në mënyrë themi intensive. Dhe kush mund të përgjigjë më mirë se sa kurudha? Një kamion mund kërkonte themi më shumë shpenzime se sa një kurudhë. Dhe ndërtimi i kurudhave duke pasur parasysh dhe ndihmat që erdhën nga jashtë, krijoi mundësinë që vetë sistemi ekonomik themi të ketë një sistem të tinë të transportit, të përzgjedhë. Ai sistem ekonomik zgjodhi atë mënyrë transporti. Ne shohim disa risi në arkitektur të cilat vinë për shkak të dimensioneve të mëdha që duhet kenë sallat e pritjes së udhëtarëve dhe fillojmë dhe shohim element mjaft interesant siç është aplikimi i fasadave të mëdha transparente, të cilat bëjnë të mundur komunikimin së brendshmi dhe së jashtëmi të ndërtesës dhe të vizitorit me kontekstin me cilin do të përballet. Gjithashtu dhe shikimi i trenave është një element tjetër që mundsohet përmes këtyre fasadave transparente. Këtu do të përmendja disa projekte që janë mjaft të rëndësishme për tiparet e tyre arkitektonike që sot ndoshta janë në gjendje të degraduar apo janë modifikuar për shkak të ndërhyrjeve të pësuara në kohë, por prapë mbeten në gjurmë të trashëgimisë së arkitekturës shqiptare të asaj periudhe. Ndër këto është stacioni e kurudhorit Durrësit, i projektuar nga arkitekti Koço Miho në vitet 80, stacioni i dytë pas atij provizorit që ishte mundësuar të ndërtojë në vitet 50. Ky stacion
praktikisht është një ndër më të mëdhenjt në vend, edhe pse Durrësi është pika kryesore e ndërthurjes së linjave korridore, edhe për shkak të flukseve që ka, po edhe për shkak të rëndësisë që u dha këtij projekti, është një stacion që ka një kat për dhe pothuajse transparent, ka një hol të brendshëm me lartësi 2 kate dhe ka elemente arkitektonik të cilët edhe sot janë mjaft rëndësishëm në kontekstin urban të qytetit. Një stacion tjetër mjaft interesant është stacioni i Prenjasit, i projektuar nga arkitekti Agim Sheu, pa çka se Prenjasi ishte një lokalitet dytësor në linjën nga Elbasani në Pogradec. Ky stacion shpaloset me një arkitekturë mjaft të veçantë dhe duket që ka tentativa për të shkuar përtej normave standarde të projektimit të kohës, ku me thënë të drejtën arkitektët ishin kryesisht duar lidhur. Në këtë lloj arkitekture të propozuar, ok, shifet një ndjesi elegance dhe një risi që vjen për me anë të mjeshtrisë së aplikimit të materialeve apo të zgjidhjeve të fasadës. Stacionet tjera po prap interesante, duke u fokusuar kryesisht ke qytetet e mëdha, janë stacioni i Shkodrës dhe stacioni i Vlorës, dy skajet praktikisht të rrjetit e korridor shqiptar, ai verior dhe ai jugor, të cilat janë ndërtuar vonë pasi rrjeti arriti të shtrihej deri në këto skaje në vitet 80 dhe janë projektuar nga arkitekt Mimoza Kroi, stacioni i Shkodrës, dhe nga arkitekt Arben Meksi, ai i Vlorës. Të dyja në fakt kanë një ngjashmëri që lidhen me periudhën arkitektonike në cilën janë ndërtuar. Meqense përmendëm ndikimin e ideologjisë në projektim e stacioneve. Rast interesant është edhe një projekt që mbetin tentativ, në fakt projekti i stacionit ndërkombëtar hekurudhor në Vukpalaj. Vukpalaj është një fshat në afërsi me kufirin me Malin e Zi. Në momentin kur hekurudha po shtrihej dhe përtej kufirit, pra për të lidhur me rrjetin ndërkombëtar, u vendos që të bëhej një projekt për këtë fillimisht në Vukpalaj. Dhe këtu kemi diçka shumë interesante, sepse propozimi planimetrik i këtij projekti vjen në trajtën e një simboli kombëtar, pra është në trajtën e Shqiponjës, një qasje jo shumë normale për arkitekturën e ditëve të sotme, ku forma i imponohet funksionit, pra një simbolik formale e cila detyron më pas arkitektin të bëjë zgjidhje sforcuara planimetrike. Ky projekt nuk u realizua në Vukpalaj në fakt, dhe u realizua një projekt tjetër në një fshat më të afërt me kufirin, që është Bajza, stacioni i cili është edhe sot si pikë e parë e kontaktit me rrjetin e korridorit ndërkombëtar. Rast tjetër interesant është Tirana. Tirana në fakt u pajis me rrjetin e korridor mjaft herët, pra ishte pika ndër pikat e para që u lidh me Durrësin si kryeqendër e rrjetit e korridor, por një terminal të mirëfillt për udhëtarësh ajo mundi ta kishte vetëm në fundin e viteve 80. Në fakt, ky fenomen ndodhe edhe për shkak të paqartësisë për zhvillimin e mëtejshëm që do kishte kryeqyteti. Këtu duhet përmendim faktin që ideja e këtij bulevardi ku ne sot po bëjmë intervistën është e hershme, pra është hedhur që në vitet 80. Dhe mundësia për të bërë këtë zgjatim është konsideruar që atëhere. Atëhere, vendimi për të ndërtuar stacionet trenit ka pasur dy variante. Njëri ka qenë në aks të bulevardit, në mbyllje të bulevardit sot Shëmzogu i parë, dhe varianti i dytë, ai që u realizua, ka qenë i spostuar nga aksi për të lejuar më pas zgjerimin e mëtejshëm të qytetit në këtë drejtim. Tirana, në fakt, me humbjen e stacionit të ndërtuar në mesin e viteve 80, humbi dhe një mundësi mjaft madhe për të pasur një akses hekurudhor në qendër të qytetit. Praktikisht në atë kohë stacionet vendoseshin në periferitë e qyteteve, por qytetet me rritjen e tyre kanë futur në zonat e brendshme urbane këto hapësira dhe sot do të kishim mundësin të kishim një stacion ndoshta dhe nën toksor aty ku është parkimi në hyrje të bulevardit, i cili do të ishte mund në zemër të qytetit. Ka mjaft qytete që kanë lindur për shkak të prezencës së linjave hekurudhore dhe janë zhvilluar për shkak të impaktit që ato kanë, por ka dhe qytete të tjera të cilat e kanë vendosur në afërsi të vetë stacionin dhe janë rritur përreth tyre.
Gjithsesi, në çdo qytet, stacioni është një pikë referencë e fortë arkitektonike dhe urbane, së bashku me hapësirën publike, sheshet dhe që zhvillohen pranë tij. Në këtë mënyrë, stacionet e sotme me rivitalizimin e rrjetit e kurudhor, që është një iniciativë që ka nisur dal nga dal fillimisht në segmentin Tiran-Durrës, por më pas mendohet të shtrihet edhe në veri të vendit, me rivitalizimin e rrjetit e kurudhor, ne presim që të ndodhin dhe rrjetësimi i ndërtesave të stacioneve, apo ndërtesat e re stacioneve, që janë pikat forta në transformimin e imazhit të qyteteve. Dhe kjo është një kontribut mjaft i rëndësishëm në zhvillimin e hapësirave urbane në qytetet tona. Sot, me uljen e numrit të popullsisë së Shqipërisë, nuk është ende shumë e qartë. A na duhet një ekurudhë mirë moderne, apo do të qejë udhës të rregullonin mrekullisht rrugët tona? Mbase do të ishte më mirë të kishim një transport qytetas me tram dhe rrugë të mira kombëtare. Ai përballon dot ekonomia shqiptare kostot e një ekurudhe të re dhe moderne, apo është e kapur nga arsye të tjera? Derisa të vendosemi mirë mbi shina, bashk do të shihemi në shkurt e shqip të tjera.